Ma për mi jemi ne, edhe më ke pyt për te. Ha, në kajnë pak i mrapë. Edhe më ke pyt për te. Ha, edhe kam pyt për mërë. Kam pyt për mërë. Ja ku ke pyt kam pyt për mërë. Në rëmë jemi më në të një në më. Në në në. Në në në. Sa e ke pyt për te? Ne më të një në më. Ishte dalë pak moni në spas. Ne e më të një gjenë. Një mojë të malë. Ishte ujë. Pse më për këtë përgjitë? Pa, e kam fitë gjemë manë. Zebi, pa. Ne e më të një. Pa, ne e më të një. Ujdojtë ku më do në vëngoni, ku që futi mërë? Ha? Ku që futi?